do të ishin përballë dhe në debatet që bëjmë në media, por kanë zgjedhur që të heshtin. Nuk vinë përpara jush që t'japin llogari çfarë kanë bërë në 10 vite, nuk dalin para rivalit për të thënë dhe për të bërë debat çfarë kanë bërë, po mbi të gjitha çfarë do të bëjnë, por fshihen. Sepse e vërteta dhëm, por ky është realiteti. Ky që kemi dhe këto pamjet që janë këtu mbrapa. Kam besim absolut që ndryshimi do të vijë. Te e ndjen në çdo shtrëngim dore që kanë bërë, në çdo bisedë, në çdo sy që kanë parë. Sepse nuk mundet dot që ta mbash të popull, të qytet, të zonë në mdhunë. Dhe unë jam i sigurt që ndryshimi do të vijë pikërisht nga ju.